Përshëndetje të gjithëve të nderuar shikues, do të jemi së bashku në vijim. Ky është edicioni Lajmeve dhe këto janë titujt kryesor të tij. 42 persona u arrestuan nga policia, ndërsa 18 të tjerë janë proceduar në gjendje të lirë për dhunën e ushtruar gjatë protestës të dielës në Tiranë. Ata akuzohen për goditje të policëve dhe përdorim të paligjshëm të mjeteve piroteknike. Ministri i Punëve të Jashtme slovake dhe kryetari i radhës i OSBE-s Miroslav Lajčak deklaroi në Tiranë se vazhdimi i protestave të dhunshme do të dëmtojë përpjekjet e Shqipërisë për reforma. Ai nxiti aktorët politik të angazhohen në forcimin e institucioneve. Banorët e fshatit Floq kanë kaluar sërish një natë të vështirë në Çadra, ku po qëndrojnë që prej shëmbjes së banesave nga tërmeti rënë 2 ditë më parë. Këtë mëngjes ata janë konfliktuar me prefektin e qarkut Korç për situatën në të cilën ndodhen, pasi sipas tyre mungojnë ushqimet dhe shtretërit. Qershori ka nisur me reshje shiu dhe temperatura të ulta jo të zakonshme për këtë muaj, por sinoptikanët thonë se ditët me diell do të nisin nga mesi i javës, ndërsa këtë fundjavë do të mund të shijojnë të gjithë plazhin me temperatura që do të shkojnë deri në 31 gradë Celsius. 4 shqiptar u arratisën sot në të Gdhir nga burgu i Greqisë duke zbatuar skenar filmash. Njëri prej tyre u kap disa orë më vonë, ndërsa 3 të tjerë janë ende në kërkim nga policia. Në të dielën e dytë të zgjedhjeve lokale në Greqi, triumfoi me rezultat të thellë opozita e djathtë. Kryeministri Tsipras do të shkojë nesër tek presidenti i vendit, ku do të kërkojë shpërndarjen e parlamentit për të shpallur zgjedhjet e parakohshme. Presidenti Amerikan Donald Trump po viziton Britaninë, por përpara se të arrijë aty ka kritikuar kryetarin e Bashkisë së Londrës, me cilin është përplasur edhe në të kaluarën. Trump ka shkruar në Twitter se Khan është një dështak. Protestuesit që ushtruan dhunë kryesisht përpara parlamentit gjatë protestës së djeshme të opozitës janë arrestuar nga policia. Zyrtarisht janë 61 persona të proceduar penalisht, ndërta 42 të arrestuar në flagrancë dhe 18 të tjerë të proceduar në gjendje të lirë për organizimin e protestës, ndërsa u plagosën 10 efektiv policie, të cilët ishin më së shumti në kordonin e parë përballë protestuesve gjatë protestës në rrugën George W. Bush. Pjesëmarrësit në tubim kanë kundërshtuar goditur me mjete të forta, afishe zjarr, tymuese dhe kapsolla me fuqi të lartë, shpërthimi punonjësit e policisë të vendosur përpara kryeministrisë dhe selisë së Parlamentit të Shqipërisë. Si pasojë e përdorimit të lëndëve piroteknike, fishek zjarreve, kapsollave dhe stendeve të tjera janë shkaktuar dëme të konsiderueshme në godinën e kryeministrisë dhe selisë së Parlamentit. Në gjendje të lirë është proceduar për të disatën herë edhe sekretari i përgjithshëm i Partisë Demokratike Gazmend Bardhi. Ndërkohë, ish kryeministri Berisha publikoi në Facebook fotografitë e 2 protestuesve të dhunuar që sipas tij janë goditur nga forcat e policisë. Në protestën e djeshme të opozitës së bashkuar pati një pjesëmarrje të gjerë të rinjve dhe grave dhe u përsërit kërkesa për dorëheqjen e kryeministrit Rama. Si pasojë e përdorimit të mjeteve piroteknike përpara parlamentit u lënduan 10 punonjës policie dhe 3 qytetarë. Kryedemokrati Lulzim Basha u zotua se betejë për largimin e kryeministrit Rama nuk do të ndalet, ndërsa paralajmëroi se koha e fjalëve mbaroi sot dhe në protestën e radhës më 8 qershor do të vendos populli. Është shoqëruar me incidente dhe të lënduar nga radhët e policisë dhe të mbështetësve të opozitës. Protesta e 7 kombëtare e opozitës së bashkuar. Protestuesit ku binin në sy mjaft të rinj dhe gra, u mblodhën rreth orës 19 në bulevardin përpara kryeministrisë. Aty tubimi u zhvillua paqësisht me tullumbace, flamuj të SBA e Bashkimit Evropian dhe e thirrje të Rama ik. Do ta bëjmë Shqipërinë si gjithë Europa. Rama ik! Kryedemokrati Lulzim Basha qëndronte mes mbështetësve i rrethuar nga një grup të rinj që mbanin në duar yje të verdh, duke krijuar simbolin e Bashkimit Evropian. Shqipëria si gjithë Europa është slogan që opozita ka zgjedhur në protestat e organizuara prej saj, që kur në muajin shkurt vendosi të largohet nga parlamenti duke dorëzuar mandatet e deputetëve. Në fjalën e tij para mira protestuesve që mbushnin bulevardin dëshmorët e kombit, Lulzim Basha akuzoi qeverinë për korrupsion, lidhje me krimin dhe vjedhje të zgjedhjeve dhe u zotua se betejë për largimin e kryeministrit Rama nuk do të ndalet.
Beteja duhet quar deri në fund me fitoren e popullit bashkuar Lajmeve. Koha për lojërat e Edi Ramës po merr fund. 40 milion euro vodhit e Kunaza dhe kur mbeti pa ndëshkuar, kur mbeti pa e marrë atë që do të merrte në çdo vend tjetër të Europës, tani po shkon të vjedh 300 milion tek Milot Baldreni. Ndërsa ora numrohet mbrapsht, ke një dhe vetëm një rrugë Edi Rama. Ma fort! Përpjekja e një grupi protestuesish për të çarë kordonin e policisë u ndërprer nga ndërhyrja e Bashës dhe eksponentëve të Partisë Demokratike, të cilët kërkuan të mbahet distancë nga kordoni i policisë. Vëllezër dhe motra, mos lëndoni oficerët e policisë. Ndërpresim pasi do të shkojmë live me zotin Edi Paloka. Shqipëria është sot i vetmi antar i NATO-s me të burgosur politik, me qytetarë që përndiqen për një arsye të vetme, sepse janë kundërshtar politik të kryeministrit vetëm në Europë që ka ardhur dhe qëndron pushtet me votat vlera dhe në marrëveshje me krimin. Partia Demokratike dënon me ashpërsi ndalimin, shoqërimin dhe arrestimin e protestuesve paqësor kundër cilëve nuk ka asnjë provë. Janë me dhjetra qytetarët të ndaluar me urdhër të Edi Ramës dhe mbetjes komuniste Sandor Leshaj, të cilët kanë për qëllim të ushtrojnë terror ose të friksojnë shqiptarët. I kanë bërë llogarit gabim. Strategjia e përçarjes, e friksimit, e terrorit dhe dhunës shtetërore ka dështuar që për 16 shkurtit Edi Rama është një kufon politike, ndërsa shqiptarët që janë bashkuar kauzës për zgjedhje të tjera janë edhe më të shumtë, edhe më të vendosur. Është fakt se shumica e 500 qytetarëve të ndaluar deri më sot nga policia janë sot të lirë për arsyen e thjeshtë se kanë qenë pafajshëm. Kanë qenë burgosur politik dhe në drejtën e tyre për të protestuar. I zhytur në panik, Edi Rama po përdor gjitha institucionet e represionit, duke filluar nga narkopolicët dhe banditët me uniformë që përgatisin raporte treme kundër protestuesve, tek prokurorët e Artamarkut që ngren akuza politike mbi dëshmi treme e deri tek ndonjë gjykatës militant si Arben Micko. Është fakt se në gjyqe kanë rezultuar të ndaluar dhe njerëz që janë rrëmbyer në rrugë pa qenë fare në protest. Është fakt gjithashtu se sot kemi 2 polici brenda radhëve të policisë, atë të profesionistëve të ndershëm dhe atë të narkomilitantëve. Video që besoj ju edhe e keni parë, por ne kemi dhe sot këtu, video e regjistruar mbrëm tek Spitali Traumës është dëshmia më e qartë se në gjendje mjeruar ndodhet sot policia shqiptare. Si ushtar politik i një ministri sadist dhe enverist, banditi i veshur me uniformë dhunon dhe vetë vartësin e tij për të larguar me forcë kolegun, mjekun Bars Paia nga ambientet e spitalit. Ministri që urdhëron martësit e tij si bashkëbozuk largojnë nga ambientet e spitalit një deputet dhe për më tepër një mjek deputet që është aty për të interesuar për të plagosurit. Shini pa. Ju jep urdhër policëve tash si bashkëbozuk, sikur janë policia e tij private. Dhe ç'a ndodh? Një nga militantët, që i bën policë të tij, e përdhunon policën, vetëm sepse nuk po pranonte të zbatonte, në fakt po e zbatonte urdhrin e palishëm, por po tregoi i kujdesshëm. Janë ta që përdhunojnë dhe policë të ndeshëm, brenda policisë. Në këtë gjendje pra,
mjeruar e sot policia. 2 polici brenda policisë shtetit. Pamjet, thash, janë revoltuese për çdo njeri të lirë dhe me dinjitet, por nuk është e largët dita që çdo shërbëtor i Edi Ramës do të mbajë përgjegjësi para ligjit. Kudo qoftë ai, në polici, prokurori apo gjykat, fundi i tij do të jetë i njëjtë me atë të Edi Ramës. Sakrifica e asnjë shqiptari të bashkuar në betejën për zgjedhje të lira dhe të ndershme për Shqipërinë si Europa nuk do të shkojë dëm. Ora e drejtësisë po vjen për ata që dhunojnë e vjedhin qytetarët, për ata që rikthyen të burgosurit politik në një vend antar të NATO siç është Shqipëria. Dhunuesit do të marrin shumë shpejt ato që meritojnë. Faleminderit. Rikthehemi sërish së bashku në transmetim të drejtë për drejtë pas protestës kur Demokrati u nis drejt Gjermanisë për një vizitë zyrtare. Mëngjesin e sotëm, lideri i Partisë Demokratike shkrua në rrjetet sociale se opozita nuk do të bëjë asnjë hap pas. Unë e di që çdo shqiptar lufton të ketë të njëjtat të drejta si çdo qytetar evropian. Ne nuk kërkojmë asgjë më shumë, por nuk do të pranojmë asgjë më pak për veten, sesa vlerat që na bashkojnë, demokraci, shtet ligjor dhe drejtësi të barabartë për të gjithë. Ne nuk hedhim asnjë hap pas. Qershor, Shqipëria si Europa, shkruan Basha në faqen e tij në Facebook. 29 vjeçaria Net Bostani nga Fieri ka rrëfyer se si mbeti i plagosur në protestën e së dielës teksa filmonte me celular protestuesit përpara parlamentit. Pasi la spitalin e traumës ku mori ndihmën e parë, 29 vjeçari po mjekohet në spitalin e Fierit. Pjesëmarrja në protestën e opozitës së bashkuar i ka kushtuar plagosjen 29 vjeçarit Enet Bostani nga Fieri. Ai u lëndua teksa filmonte me celular protestën përpara parlamentit. Nga shtrati i spitalit, 29 vjeçari tregon se ka patur lëndime në këmbë, të shkaktuara nga pjesë metalike. Isha duke filmuar me telefon, edhe më tonë isha te hyrja e parlamentit. Edhe dona fillim protestuesve përballë kisha policin. Edhe si isha duke filmuar, po kthesha bashkë me telefonin duke filmuar nga protestuesit me kuriz nga policia, edhe aty rash në tokë pastaj. Nuk ndjeva më gjë vëllai. Edhe në këmbë ka marrë pjesë metalike që mi fshehen në spital, polica civil. Piroteknike nuk ishin pjesë metalike. Por plagosja në këmbë nuk e ka friksuar simpatizantin e Partisë Demokratike. 29 vjeçari thotë se do të bëhet pjesë të tjerave protesta. Po, do marr. S'ka kthim vrafa. Qofse do jem në gjendje, edhe me pateriza do vete. Arsyeja që mora pjesën në protestë, i bashkova si u jam bashkuar tërë. Unë kam qenë emigrant edhe jam kthyer. Tani unë jam emigrant në shtetin tim. 29 vjeçari u lëndua në protestën e së dielës përpara parlamentit. Sipas Ministrisë së Shëndetësisë, i lënduari gjatë protestës ka marrë ndihmën e duhur mjekësore në spitalin e traumës. Po sipas Ministrisë, nga radiografia e kërcirit dhe këmbës rezulton normale, pa dëmtime të strukturave. Nga plaga, mjekët kanë nxjerrë cifla mjetesh piroteknike. Aktualisht 29 vjeçari ka përfunduar trajtimin në spitalin e traumës dhe ndodhet në spitalin e qytetit të Fierit. Për ministrin e jashtëm slovak Miroslav Lajčak, protestat e dhunshme dhe përplasjet reduktojnë ndjeshëm shanset për dialog, i cili duhet të bërë vetëm në institucione. Në konferencën e përbashkët për shtyp, ministri në detyrë Gencakaj pranoi se ecja përpara në procesin e integrimit ndikohet nga protestat e opozitës. Protestat e opozitës i kanë lënë shije jo të mirë ministrit të jashtëm të Slovakisë Miroslav Lajčak. Pas takimit me ministrin e detyrë për Europën dhe punët e jashtme Gencakaj, Lajčak këmbguli se gjërat që ndajnë mazhorancën dhe opozitën debatojnë në institucione dhe jo në rrugë. Dallimet duhet të debatohen në parlament nga të gjithë përfaqësuesit, përfshirë dhe opozitën. Për shkallëzimi i dhunës në disa protesta të drejtuara nga opozita është bërë shumë e mërzitshme. Razirat nuk duhet të zvendësojnë angazhimin politik, përkundrazi, ato heqin çdo shans për dialog dhe çdo shans për të gjetur terren të përbashkët. Vazhdimi i protestave të dhunshme do të dëmtojë vazhdimin e përpjekjeve të Shqipërisë për reforma dhe do pengojë realizimin e përparësive të saj të brendshme dhe ndërkombëtare. Pjesëmarrja në institucionet demokratike është e vetmja rrugë e lishme drejt pushtetit politik.
Me detyrën e kryetarit të radhës së OSB-s, Lajçek kushtoi vëmendje dhe presioneve ushtruar ndaj kreut të prezencës së organizatës në Tiranë, Bernd Boshart. Dhuna dhe friksimi i zyrtarëve të organizatave ndërkombëtare është e papranueshme. Ne përbuzim fuqimisht përpjekjet ndaj misionit të OSB-s dhe falenderojmë qeverinë për ndërmarrjen e veprimeve të duhura në këtë drejtim. Protestet e opozitës, ministri në detyrë Cakaj pohoi se kanë ndikim në proceset integruese të vendit. Dhuna e opozitës është e papranueshme për imazhin që ka nevojë Shqipëria aktualisht ndërkombëtarisht, është e papranueshme dhe nuk i kontribon pozitivisht cilësisë së reformave që ka nevojë Shqipëria të ndërmerr në këtë fazë dhe po ashtu nuk i kontribon pozitivisht momentumit delikat për hapjen e negociatave. Ministri slovak është pritur në një takim të veçantë edhe nga kreu i kuvendit Gramoz Ruçi, me të cilin ka diskutuar mbi ecurinë e reformave integruese, që për Lajçak janë të pamohueshme. Sipas tij, protestat nuk mund të zëvendësojnë procesin parlamentar. Protesta e opozitës sipas kreut të grupit parlamentar socialista Uland Balla pengon rënd proceset integruese. Balla thot se dhunuesit e protestës së të dielës janë urdhëruar dhe pajisur me mjete shpërthyese në zyrat e Partisë Demokratike. Janë protesta dhe dhuna e të cilave nuk çon ujë tek rruga integruese në Bashkimin Evropian, po çon ujë në interesa të kundërta me ato që na kanë bërë bashkë në familjen euroatlantike. Prandaj duhet ta them shumë qartë që Lulzim Basha të heq dorë nga historia që hedh gurin e fshet dorën, sepse nuk ka asnjë dyshim që personat e dhunshëm me kapuç të zi janë inspiruar, janë urdhëruar, janë pajisur me mjete shpërthyese terrori në zyrat e Partisë Demokratike. E prandaj, ky degradim i tejskajshëm i Partisë Demokratike në një parti që kryen vepra antidemokratike në limitet e një terrorizmi ndaj institucioneve të zgjedhura demokratike është sinjal i keq e që për fat mirë qoftë shqiptarët, por në mënyrë të veçantë të gjithë partnerët euroatlantik të Shqipërisë, nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Bashkimi Evropian, Organizata për Siguri dhe Bashkëpunim në Europë dhe të gjithë të tjerët janë në të njëjtën zë për të dënuar këtë degradim të qasjes së Partisë Demokratike ndaj institucioneve demokratike. Prokuroria kërkon masën arrest në shtëpi për ish deputetin Klevis Balliu nga gjykata, por gjykata shtyn seancën për shkak të mosnjoftimit të palëve. Balliu deklaroi se ky proces bëhet për të mbyllur protestën e unazës së re. Ai akuzoi qeverinë për vjedhjen e miliona lekëve nga buxheti i shtetit, ndërsa kundërshtoi projektin e ri të prezantuar rreth rrotullimin në sheshin Shqiponja. Seanca u shtyë sepse nuk është njoftuar njëri apo nuk është njoftuar tjetër, nuk ka asgjë që do më daloj mua apo opozitën për qenë në orën 7:30 tek unaza për të vazhduar protestën. Nuk do të ketë asnjë moment të kësaj opozite apo të tyre qytetarëve që do të ndalet derisa Edi Rama të largohet. Jo sepse duam ne, por sepse kemi fakte që të cilat janë bërë dhe publike, ku Edi Rama ka qenë arkitekti i qindra miliona vjedhjeve që janë bërë buxhetit shtetit pra parave që paguajnë qytetarët shqiptarë. Kur një zonë është në hetim, ajo quhet zonë krimi. Për sa kohë ka zonë krimi, nuk mund të ndërtohet. Nuk mund të vazhdohet me një projekt të ri pa mbar përgjegjësit për vjedhjen që është bërë këtyre qytetarëve, ju që paguani taksa dhe të gjithë qytetarëve tjerë. Dorëzohet në gjykatën për krime të rënda pjesa e parë dosjes 339, ku janë përcaktuar 12 të pandehur nga prokuroria. Shorti ka përcaktuar gjyqtarin Fran Prendi për seancën paraprake, e cila do të përcaktojë nëse kjo dosje do të kalojë për gjykim ose jo. Të pandehur në këtë dosje janë Ramadan Dushaj, Rezart Çaçani, Fatbart Gostini, Neritan Saraçi, Ardit Haxhagiçi, Gentian Marku, Oltion Noka, Fation Marku, Samuel Ndoka, Vilson Ndoka,
Elis Guri dhe Luan Boça të akuzuar për disa vepra penale nga trafiku i lëndëve narkotike, grupi kriminal dhe korrupsioni. Ndërkohë, në hetim vijon tjetë nga prokuroria dosja 339 fraksion 1, e cila heton shitblerjen e votave. Banorët e fshatit Floq kanë kaluar sërish një natë të vështirë në Çadra, ku po qëndrojnë që prej shëmbjes së banesave nga tërmeti rënë 2 ditë më parë. Këtë mëngjes ata janë konfliktuar me prefektin e qarkut Korç për situatën në të cilën gjenden, pasi sipas tyre mungojnë ushqimet dhe shtretërit. Orët e ankthit dhe e frikës nga tërmetet nuk kanë përfunduar për qindra banor të fshatit Floq në Korç. Ata kanë kaluar një natë tjetër mes të ftohtit në Çadra, ku lëkundjet e tërmetit dhe rreshjet e dendura të shiut nuk kanë rreshtur. Nuk kanë munguar edhe rastet e banorëve të cilët janë djerë keq dhe janë transportuar me autoambulancë në spital. Po frikë, ftohtë, tmerr, ku ka gjumë natën me çup. Janë ja 5-6 fëmijë, çajnë natën, janë me kollë, tmerr. Gjatë natës ka patur lëkundje? Ka patur, me posi kemi patur, kemi patur. Po, që dhe me të keq, me të ftot jashte, e keqja. Shumë keq, ftot. Kanë fjetur për dhe. Fëmijët, s'kthehemi do të shfrike madhe. Ne jemi në qelë të hapur, mbajnë këta fëmijë në qelë të hapur në Çadra. Këta ka nevojë të ushen, të lajnë, të ndrohen. Ç'është ky ekstrem ftohtë? Sa do mbërdhej, fliet mbërdhej këtu me dhonjë. Kanë qëmbrem këta pa bukë. Të irrituar nga situata që vijon pas një zgjidhje që prej së shtunës, kur tërmeti ju shembi banesat, banorët janë konfliktuar me punonësit e shërbimit të ndërmarrjes në Korç për pakënaqësitë që kanë për ushqimet dhe shtretërit. Konflikti ka vijuar edhe me prefektin e qarkut të Korçës, të cilit banorët i kërkuan shpalljen e emergjencës, pasi sipas tyre 25 frym rrinë në kushte të tmerrshme në një çadër. Unë jam në atë marë, jam familjar, me gruan e ka të smunë. Shumë ftohtë, kanë qarë, kjo e vogla më shumë, s'na kanë thënë akoma sa do qëndrojmë. Po 25 veta, 26 me gjithë fëmijë. A është normale kjo? Kjo joje. Shteti nuk mori masa, e shteti shkoni vetë, dhe krevatet do sillte, po shteti nuk mos. Sa fëmijë janë këtu pa ngrënë? Tu janë 7.000 edhe 5 të rritur jemi. Që janë bashkëbar roba, shkodash si jemi, ja, shkodash. Qati bërë të s'ka pajki. Ku keni tjetë? Po jam me këtu është me i marri me i 184 banesa u shembën në 3 fshatra të Korçës, në Floq, Vidov dhe Qavzës, nga tërmeti së shtunës. Një aksident me vdekjen e një 20 vjeçari u shënua mëngjesin e kësaj të hënë në autostradën Fushkruj-Milot. Ngjarja ndodhi në afërsi të fshatit Gjorm, ku një mjet tip Benz që udhëtonte nga Tirana në drejtim të Lezhës ka dalë nga rruga. Përpastoi mbeti i vdekur, drejtuesi i mjetit nduendosa 20 vjeç. Paraprakisht dyshohet se aksidenti u shënua për shkak të shpejtësisë tej normave të lejuara dhe prezencës së madhe të ujit në rrugë. Megjithatë vjojnë hetimet për zbardhjen e rrethanave. Do të shkëputemi për një hapësirë publicitare, rikthehemi sërish pas pak. Do të ecim të ndërkohë me të tjera lajme, do të flasim tani për objektet e kultit që kanë rënë sërish pre e grabitjeve gjatë orëve të natës. Kësaj herë është grabitur kisha ortodokse Apostull Pavli dhe Shën Asti në rrugën numër 3 në Durrës. Policia bën me dije se persona të paidentifikuar kanë hyrë brenda kishës gjatë natës dhe kanë grabitur arkën ku hidhnin parat besimtarët. Vjojnë ndërkohë hetimet për zbardhjen e plotë të ngjarjes, identifikimin dhe kapjen e autorëve. Qershori ka nisur me reshje shiu dhe temperatura të ulta jo të zakonshme për këtë muaj, por sinoptikanët thonë se ditët me diell do të nisin nga mesi i javës, ndërsa këtë fundjavë do të mund të shijoni plazhin me temperatura që do të shkojnë deri në 31 gradë Celsius.
Duke filluar sot gjatë pasdites, do të kemi një përmirësim të dukshëm të kushteve të motit, duke bërë që të kemi dobësim të ndjeshëm të intensitetit të shirave. Dita e nesër, me dita e martë dhe dita e mërkurtë, jenë me shira lokal dhe të dobët, kryesisht në zonat lindore të teritorit, duke filluar që nga dita e njëjtë dhe në vijim do të kemi kryesisht mot me diell dhe rritje të ndjeshme të temperaturave. Gjatë fundjavës arrim në vlera 30-31 gradë Celsius. Pritet që mot më të qëndrueshëm të kemi gjatë pjesës së dytë të qershorit. Do të kemi ditë një pasqyrshme me diell dhe temperatura të larta për të shijuar edhe plazhin. Edhe këtë vit besimtar musliman do të falin Fitër Bajramin në sheshin Skënderbej. Xhamia namazgjas është drejt fundit të punimeve të cilat do të marrin edhe disa muaj kohë. Kreu i Bashkisë Tiranë Erion Velia i tha se në këtë ditë të shenjtë do të ofrohet për besimtarët musliman parking falas në parkingjet publike, si dhe do të organizohet një fushat bamirësie për njerëzit në nevojë. Pas 30 ditëve sakrificë, lutje dhe adhurim ndaj Allahut në muajin e shenjtë të Ramazanit, besimtarët musliman do të falin të martën Fitër Bajramin. Në Tiranë, falja e namazit do të bëhet në sheshin Skënderbej, për shkak të punimeve ende të papërfunduara në xhaminë e namazjas, që pritet të marrin edhe disa muaj kohë. Kryebashkiaku Veliaj dhe kreu i komunitetit musliman Bujar Spahiu inspektuan xhaminë e namazjas, ku punimet janë në fazën e kaligrafisë dhe rifiniturave për të përmbyllur brenda këtij viti. Jam i bindur që ato 3-4 muaj punë që kanë bënë me kaligrafin dhe pastaj rifiniturat e fundit do të mbyllen brenda këtij viti dhe besoj që do t'i japim Tiranës realisht një stoli. Edhe brenda 1 kilometri katror ne do të kemi shprehjet arkitekturore të gjitha besimeve të qytetit tonë, siç i ka hije një qyteti që i respekton të gjithë. Për të gjithë besimtarët musliman, Bashkia e Tiranës ka marrë vendimin që parkingut e sheshin Skënderbej dhe parkingut e Bulevardi i Ri të jenë falas. Gjithashtu, besimtarët do të lejohen të parkojnë gjatë kohës së faljes edhe rreth unazës së vogël të Tiranës. Ditën e nesërme në të gjithë qytetin do të organizohet një fushat bamirësie me ushqime dhe veshmbathje për të ardhur në ndihmë kryesisht banorëve të qarkut Korç të prekur nga tërmeti. Ditën e Bajramit ne duam që nga qyteti i Tiranës edhe qytetarët edhe besimtarët këtu të çojmë këtë dhuratë solidariteti për gjithë ata që janë nevojë. Uroj dhe shpresoj që ky Bajram, kjo festë të sjellë mirësi, begati dhe paqe në vendin tonë. Çifti i njohur Renata Hoxha dhe Gerd Vaso për herë të parë në Shqipëri sjellin artist nga Argentina në Open Festival on Tour. Folku dhe tangoja argentinase do të serviret shqiptarëve në disa qytete për të përjetuar ndjesitë e kulturës së këtij vendi përmes traditës së lashtë. Argentina mbetet një nga vendet e preferuara të koreografës së njohur, Renata Hoxha, për kulturën e tyre, folklorin dhe tangon. Mbresat që muzika dhe kërcimi Argentinas ka lënë tek Renata bën që të lindte ideja dhe dëshira që artist nga ky shtet të vinin për të performuar edhe në Shqipëri. Ëndra ime për të patur Argentinën në Shqipëri sepse ka qenë një nga vendet e mia më të preferuara. Unë kam patur fatin sepse kam udhëtuar jo vetëm në rastin e fundit në Argentinë, por edhe në shtete të tjera ku janë ballafaquar me trupa argentinase, të cilët më kanë lënë mbresa të jashtëzakonshme me kërcimin, muzikën, këngën e tyre. Dhe thash, pse jo? Duke patur edhe miq kërcimtar, atëherë unë vendosa të bëj këtë udhëtim drejt Argentinës për ta parë më nga afër, për ta prekur atë dhe më pas të bindesha që këta artistë të vinin këtu për të sjellë kulturën e tyre apo gjërat më të bukura që ka Argentina. 10 artistë nga Argentina vinë për herë të parë në Shqipëri në të parin festival të këtij lloji, Open Festival on Tour. Për gjatë muajit qershor, së bashku me çiftin, Renata dhe Gerd Vaso, ata do të dhurojnë spektakël në qytete të ndryshme të Shqipërisë. Kjo për t'i dhënë mundësi të gjithë shqiptarëve që të njihen me kulturën argentinase e në të njëjtën kohë edhe artistëve që të eksplorojnë vendin tonë përmes këtij turi. Ju tregojmë edhe qyteteve tona kulturën argentinase, por dhe argentinasve se kush është Shqipëria. Teksa përgatiten, fjalët e tyre apo shprehjet e tyre janë, po shkojmë drejt Shqipërisë për të treguar kulturën tonë, pasionin, punën, atë çfarë neve kemi pranë nga toka jonë.
Ata po e presin me shumë kënaqësi, gjithashtu dhe unë me shumë emocion, sepse është një përgjegjësi e madhe që kam marrë përsipër për t'i treguar publikut tim, të cilët më kanë ndjekur për vite dhe kanë një besim të jashtëzakonshëm ke puna ime, kështu që përgjegjësia ime është shumë e madhe për atë çka unë do të sjell këtë kohë ose këtë muaj në Shqipëri. Open Festival on Tour me grupin Sangre Nativa dhe Enada Hoxha e Gerdvaso starton me Korçën në datat 7 dhe 8 qershor për të vijuar në Tiranë, Fier, Shkodër, Elbasan, Vlorë e Drimadh. Unë dhe Gerti do t'jemi pjesë sepse pas kaq kohësh, të themi munges në skenë, dëshira e madhe ishte që jo vetëm sjellja e tyre, po t'ishim mes tyre, kështu që kemi bërë, do t'jemi me 3 koreografi tona dhe më pas unë do të kërcej dhe me grupin Argentinas, një kërcim të tyre tipik, tradicional që është samba argentinase. Korça mirëpret 32 poet nga Shqipëria dhe më gjërë në kuadër të edicionit të 24 të netëve të poezisë. Në lëndinën e poetëve këtë javë, pema që mbillet tradicionalisht u konsiderua si pema e flutur Açkës, e cila u rikthye pas shumë kohësh në Korçë. Me pjesëmarrjen e 32 poetëve të mirënjohur nga Shqipëria dhe më gjërë, startoi në Korçë edicioni 24 i netëve të poezisë, që mban emrin e lirikut korçar skënderuesi. Poetë dhe shkrimtarëve që interpretimeve u mblodhen në lëndinën e poetëve ku shkëmbyen vëllime poetike, teksa u mbjell dhe pema e poezisë që këtë vit u cilësua si pema e flutur a Açkës. Korça më ka pritur me kaq shumë dashuri, kështu që të rikthehesh mbas kaq vitesh. Skënderuesi ka qenë djalë i ri, unë kam qenë shumë më e re. Tani jemi njerëz tjerë, jemi më të pjekur, më të moshuar, me një barë, me libra, por fundit në thelb kemi mbetur pa ato përderisa poezia na bashkon kaq shpesh. Kështu që falenderoj shumë edhe jam shumë mirënjohës e Korçës edhe uroj që jetë gjatë këtij aktiviteti, sa të jetë jeta dhe sa të jenë këto pemë, aq të jetë ky aktivitet, pafundësisht. Netët korçare të poezisë organizohet për të 24-tin vit radhazi dhe si vjet kishim kënaqësinë që të kishim 32 poetë të ftuar dhe jo vetëm nga Shqipëria, Kosova, Maqedonia, Malizi, nga ne i kemi të gjithë shqiptar dhe asnjëherë nuk mungojnë. Ne si vjet ishim hapur shumë më gjërë dhe kemi poetë nga gjithë bota, kishim poetë nga Amerika, kishim poetë nga Zvicra, Serbia, Turqia, Greqia, nuk di, ndoshta nuk do arrit dot të numëroj të gjitha shtetet. Është kënaqësi që ata të sjellin shpirtin e tyre në Korçë, është kënaqësi që poetët korçar të këmbejnë mendimet me ta dhe poezitë e tyre, vëllimet poetike. Ne kemi edhe shumë korçar që jetojnë në Tiranë apo në vende të tjera dhe kthehen në Korçë me këtë rast. Aktorët vinë me shumë kënaqësi për të recituar poezitë e tyre dhe si thuaç bëhet një paradë poezisë. Poezia është shpirti i letërsisë, shpirti i artit, shpirti i çdo vendi. Edicioni 24 i netëve të poezisë do të ketë 5 çmime, ndërta çmimi i madh do të jetë kurora e poezisë. Ne kemi ardhur në fund të këtij edicioni informativ në News 24, duke ju falenderuar për vëmendjen. Ju ftoj të klikoni në balkanweb.com, njiheni aty me këto dhe shumë informacione të tjera nga vendi, rajoni dhe bota. Mund të shfletoni online gazetën shqiptare, të dëgjoni radion shqiptare dhe të ndiqni të gjithë programacionin e televizionit ton. Mjafton të klikoni mbi live streamin që gjeni në balkanweb.com. Da jemi këtu së bashku, miru takofshim.